Kreu i Partisë Demokratike, Salim Berisha, bën një përmbledhje të dosjeve kriminale të hetuara nga SPAK, si dhe efikasitetin e arrestimeve sipas tij. Ai tha se sipasoj e dosjes Metamorfoza, prokuroria e posaçme ka dështuar të arrestoj persona që kanë pasur urdhër ndalimi nga gjykata. Gjatë 3 muajve të fundit, nga 112 mandate arrestit të lëshuar nga skrapi i Dumanit, 15 janë lëshuar për personat burgosur prej kosh për vepra penale. Kurse, 97 mandate arresti janë lëshuar për persona që kanë qenë të lirë. Nga 97 mandate arresti për persona të lirë, janë ekzekutuar gjithsejt 19 mandate apo vetëm 20% e tyre dhe janë larguar në drejtim të paditur 78 persona apo 80% për vakanca të përkohshme jashtë apo brenda vendit. Berisha theksoi se SPAK ka dekonspiruar operacione dhe si pasoi 7 drejtuesit e 7 familjeve më të rrezikshme të Shqipërisë janë larguar nga vendi. SPAK-u i Altin Dumani po bën pazare të mëdha. Nga 51 mandate të firmosura për Metamorfozën 2, përveç 7 personave që kanë qenë në burg për veprat tjera penale, gjersot janë arrestuar gjithsejt 7 të tjerë, kurse 36 prej tyre u njoftuan të largohen në drejtim të paditur, siç thuhet, midis të cilëve bosët e 7 familjeve më të rrezikshme mafioze të Shqipërisë, Ballkanit dhe ndër më të rrezikshme në Europë. Të gjitha të lidhura me Edi Ramën. Grupet kriminale sipas kreut të PD-s përdoren nga Edi Rama për të vjedhur zgjedhjet e për të bërë presion tek votuesit.